Në kishën e Kallmetit në Lezhë është mbajtur një ceremoni në përkujtim të 30 vjetorit të takimit të Papa Giovannit me Monsinjor Nikol Troshanin. I pranishëm në këtë ceremoni ishte shkelqësia e tij, Kardinali Ernest Troshan Simoni, i cili drejtoi edhe meshën e shenjtë për këtë rast. Ishim takim me djalin e Hoxh, dhe juri i Kallmetit, Nikol Troshanin, i Bezhbi, i Durrës, i Tiranës. Shkumë të gjënë pali dy shënjtë e papa, në pari një shënjtë, këtë është shumë para 46 kapëqinëve paterpijës. E gjënë shumë fenomen e tjerë që më kanë parciatë, është qyështë, 65 vjetë që kanë të lukë e grëshismat, e të është marën 4 antë e Italijës, të Europës, ma tamë edhe të Amerikës që i malë të zëtë, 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 Zërë bekume me të hapë djarën e mësimin e kishtë. Mënësimin e kohë djarë i hatë, e pra ishte i peshbi, arqipeshbi, që sot e imi e du, që takimi që patë me shenë papë që në parën dytë, ishën të dy djarë që janë të forta, po të e dinë kishtë të dana. Në më të dasme të gjitha, po flasme dhe dokumenta e me të dhanët e zërtetës. Në kishën e Kallmetit në mbyllje të meshës shente, kardinali bëri bekimin e varrit, ku pret Monsinjor Nikol Troshani. Ceremonia organizuan nga Selia e Shente Vatikanit në Rom, në bashkëpunim me ambasadën e Selisë së Shente Vatikanit në Shqipëri.